sot, kjo duket gjëja më e natyrshme në botë. Por dje, kjo duket gjëja më e pamundur në botë. Kur ju bët bartësit e fillesës tronditëse të këti misioni historik, mbi anijet e ndryshkura të Shqipërisë komuniste, ku siç do ta thoshte, po t'ju kishte parë udhëtari dhe historiani i shekullit 19, Jakob Filip Fellmerajer, formësuat një trup si të gjigantëve shqiptar që prej 500 vjetësh dergjeshin mes maleve. E stato un albanese. Me siguri të gjithë ata që e kanë shkelur Italinë në vitet 90 e kujtojnë këtë zile alarmi. E stato un albanese ishte avazi që shponte veshin kur dëgjoi, qëronte syrin kur lexoi, kruste shpirtin dhe ullë të kokën e shqiptarve në çdo mjedis, ku shqiptari duhet jo thjesht të afshifte, po mundësisht të harron të fare të qenit shqiptar, për të pranuar si njeri zakonshëm. Dhe ku njeriu i zakonshëm, shqiptari në kërkim të një jete të re, për mes një punët ndershme, ndjej si një person në kërkim, për fajin e vetëm, që ishte un albaneze. Përplaseshin dy makina, gazetat shkruanin e stato un albaneze. Ndodhte një grabitje, telegazetat lokale informonin e stato un albaneze. Krye një vrasje, telegazetat kombëtare fillonin me lajmin e stato un albaneze. E kam dëgjuar me veshët e mi kur telegjornali raportonte nga vendngjarja e një krimi. Gazetari me mikrofon në dorë dhe me drita dhe makinat policisë që rrotulloheshin në sfondin e natës raportoi l'assassino è scappato e non è stato identificato, ma c'è la quasi certezza delle forze dell'ordine che è stato un albanese. Edhe kur ikte në drejtim pa ditur, vrasi i panjohur ishte un albaneze. Ky ishte shqiptari në pasqyrat italiane të atyre viteve. Kur ne u shfaqëm në dylbit e Italisë si një ashtënzjerrje errësirës fundetit, zhveshur nga gjithçka tjetër, përveç ëndrrës së një parajsë e lirie e cila na thithte lart mbi ujë, gjysmë të vdekur, me forcën e papërmbajtshme të imagjinatës së ushqyer me vite të tëra nga valët e televizioneve italiane. Aso kohë italianët nuk kishin fare stadinin që përpara sa të preknin brigjet e Italisë. Shqiptarve ju jahonte shpirti nga libertaja dhe nga felicitaja e albanos dhe rominës. Ju buqiste gjoksi nga zhurma e ardhur deri në shtëpitë tyre prej stadiumeve të Serie A-s dhe ju dukej sikur dhe kupën e botës 82-shit e kishin edhe ata pjesë të tyre. Ju ishte bërë mendja si një magazin sendesh të vjedhura nga valët e palishme të programeve televizive italiane, ku kishin futur